Sot, shqiptarët në diaspor po dëshmohen që janë shembulli suksesit, jo vetëm në sport e afarizëm, por edhe në fushat të tjera, si ajo e mjekësisë. Kësaj radhe në emisionin Personazh zhvilluam një bisedë me doktor Florim Cuculin, kardiolog, i cili punon në njërin nga spitalet e Zvicrës. Zoti Cuculi, ju falenderoj fillimisht shumë për kohën që ndahet për shikuesit e televizionit publik. Faleminderit shumë për ftesën dhe për këtë mundësi të flas me ju. Kënaqësi. Po e nisim pra këtë bisedë me fillimet tuaja, pra si fëmijë keni jeni zhvendosur në Zvicër. Çka ju shtyu të merreni me mjekësi? Është një histori shumë interesante se në familjen tonë ne nuk kemi pasur asnjë mjek apo në fakt asnjë njerëz studiuar, kështu në familjen ngushtë. Dhe fakti që unë jam bërë mjek nuk ka të bëja as pak me këtë histori. Po, zdi as unë pse lindi kjo dëshirë, por e maj men që në vitin 91, kur jam shpëngullur në Zvicër, veç e dija që duhet të bëja mjek. Dhe kur më pyti më mësuesi në Zvicër në herën e parë, pasi fillova aty në klasën e 8 atëherë, tha çka do të bësh, i thash atit që duhet të bëja mjek. Por do më thonë, kjo dëshirë duhet këtë lindur ma herët, po pse ka lindur unë nuk e di, si do qoftë, si kur të mundësh ata vendosë përsëri, unë përsëri do zhjetë atë njëtën, sepse të jesh mjek është një profesion me të vërtet i mrekullueshëm. Pra ju studimet fakultetin e mjekësisë e keni kryer në Zvicër, pastaj keni vazhduar me specializim në Oxford, në Universitetin e Oxfordit. Qëka mund të nashë këpusni nga jo përvoje e Universitetit e Oxfordit? Universitetit e Oxfordit është Oxford me një tradit shumë të madhe në botën universitare dhe ndo njerë kur ecat kampusin e atit universitetit i vren që aty ka atë shumë histori që ta merë në moment që Universitetit i Prishtinës është formuar më duket në vitin 1964 kurse aty shef që me shekuj ata njerës janë marrë me shkencë dhe me edukim, kjo është diçka shumë magnitse dhe unë kam ndi vetë në gjojë shumë privilegjuar që pata atë mundësi që një pjesë specializimi tim të bëj atje, pata një ko me vërtet të mrekullueshme, me shumë suksese në sferën e shkencës, po ashtu edhe në trajnimin tim si kardiolog intervent. Ata tre vite që unë i kam kaluar atje, do më besin gjdo herë në memorje pozitive, njëtën ti në profesionale, po edhe atë private. Edhe mund të them që gjdo herë kure me ndoj mbretërinë e bashkuar, unë kam memorje tepër pozitive për atë vend, dhe më kam ndihmuar mua që edhe në Zvicër të kemë një karierë sukseshme, një po bazat e kësaj karierë, ose një pjesë e bazave u vunë të mama tje në Oxford, që se thash një universitet me shumë tradit, bile unë të të cekë që përshemull punimet shkencore, shumë më leht ishte të publikosht në gjurnalet mira botërore nga Oxfordis sa nga Lucerni, sepse në botën universitare, Lucerni edhe cili i kuas pak nuk t'inglon si Oxfordi, ata ishte në vërtet, po edhe kualitetin që e kishin ishte relativisht i lartë dhe i përshkushtonin shumë rëndësi shkencës edhe mjekësis të evidentuar mirë, dhe më thana që nuk punoj pa ushal, për punoj me shumë një kësisht këtë quet evidence-based medicine, dhe në të marrë, të mamë t'i bësh ata gjërat të cilët janë bazuara në evidence, dhe kjo është diçka që më kam betur dhe mua që mundon t'a jetoj edhe në punën t'im tani në Zvicër, po edhe natyrisht edhe në Kosovë. Zoti Cuculi, pra pas përfundimit të specializimit në Oxford në lëmin e kardiologjisë, jeni këthyrë prapë në Zvicër dhe keni vazhduar të punoni si kardiolog. Sa ka qene vështirë me dëpërtu në Zvicër një doktor me origjin të huaj? E mira është që në Zvicër edhe në vendet tjera, kur je i mirë, ata ty të bëjnë shpejt vendas. Ta më thënë bëshje vendit, kur je i keqë të nështë i huj. Kjo ndodhë në gjitha vendet dhe për mua Zvicra mua në një mjërë më ka integruar
një shumë të mirë dhe unë më nuk e ndi vetën si të huaj në Zvicër. Në atë kohë, si dhe qoftë, ka qenë pak ma vështirë, sepse imazhi i shqiptarëve asaj kohë ishte tepër i keq në Zvicër, në kundërshtim me tani që kanë ndryshuar tepër. Edhe në Zvicër, kur u ktheva unë nga Anglia, unë vetëm një mënyrë kisha përgatitur pak këtë rrugë, sepse unë edhe para se të shkoj në Angli isha në Zvicër, edhe pata një mentor tepër të mirë, i cili që nga vitet e studimit, të më thënë që në vitin e tretë të fakultetit të mjekësisë, ai profesor mu më ka përcjell vazhdimisht, të më thënë edhe kone e specializimit fillestar, edhe pas specializimit unë u ktheva te ky mentori që ka emrin profesor Paul Erna, ai tash është i pensionuar, por më ndihmoi jashtëzakonisht shumë, sepse edhe kam punuar shumë, ka kërkuar shumë nga unë, mi po më ka ofruar të gjitha mundësitë edhe një mënyrë e ka menaxhuar karrierën time. Kjo është një pikë shumë e rëndësishme, sepse vetëm me forcat e tua ti mund të bësh një karrierë, mi po për të amplifikuar karrierën tënde dhe për të qenë edhe më i suksesshëm, çdo herë ke nevojë që të kesh dikën që është pas teje. Ky nuk ishte pas meje sepse më kishte daj apo nip, po ky ishte një profesor i cili kërkonte punë, unë punën ja bëj dhe ky u tregua jashtëzakonisht fair ndaj meje, edhe më mundsoi që unë kem një karrierë të mirë në Zvicër. Dhe sot jeni në shefi kardiologjisë në Lucernë. Cila është përvoja juaj në atë spital, të themi, më i madhi atje? Spitali i Lucernit është një spital jashtëzakonisht i madh për pjesa kardiologjike, do më thënë unë jam shefi kardiologjisë intervente dhe ko-shefi departmentit kardiologjisë, si kardiologjia intervente që i kemi ne, është spitali me numra procedurash numër 2 në Zvicër, që është një numër jashtëzakonisht i madh i procedurash që do t'i bëjmë aty, edhe ne furnizojmë një teritor parafërsisht 700.000 banorësh në Zvicrën qendrore, po edhe më gjerë. Zvicra është natyrisht një vend tepër i zhvilluar, edhe tepër investohet po ashtu në shëndetësi. Domethënë, një sen që e vrej unë atje është që ty nuk të mungon asgjë kur je duke punuar. Procedurat invazive kërkojnë material, kërkojnë aparaturë, edhe në Zvicër ti i ke të gjitha. Edhe unë, edhe kolegëve mi më të ri, shpeshur u them që e kemi edhe fatin të punojmë një vend të këtij ku na mundësohet gjithçka. Domethënë, ne atë kërkesën e pacientit mund ta plotësojmë në mënyrë shumë adekuate sepse i kemi edhe mundësi ta bëjmë një gjë të tillë. Natyrisht në Zvicër punohet shumë në krahasim me vende tjera, në krahasim edhe me Anglinë, orari i punës në Zvicër është shumë më i gjatë, është më intensiv, edhe në Zvicër kur bëhesh shef punon më shumë se punëtorët e tu, nuk punon më pak, është kjo ndryshimi ndoshta me vendet e tjera, po sidoqoftë miksi i cilësisë së jetës që kemi atje, i asaj sigurisë, i asaj mundësisë që ti shërbesh pacientëve të tu në mënyrën më të mirë, për këtë Zvicra më ofron një pako fort të mirë për mua dhe më pëlqen jashtëzakonisht edhe jam i lumtur që e kam fatin të punoj në atë vend. Doktor, së fundmi jeni kthyer edhe në Kosovë dhe po jep një kontributin tuaj të profesionistit. Si është jeni Kosovën, si qëndron Kosova në dëmine tuaj? Unë jam i sigurt që gjithë të mjekët që jemi atje dhe që kur vim këtu të aktivizohemi, ne duhet të kemi kujdes, për shkak se Kosova edhe Zvicra janë vende krejtësisht ndryshme edhe në state krejtësisht ndryshme të zhvillimit. Dhe nuk duhet ta mundohemi të barazohemi me Zvicrën ose me vende tjera që janë tepër të avancuara. Sektori shëndetësisë është sektor tepër i rëndësishëm edhe unë jam i sigurt që ky është ndoshta edhe një shkak kryesor që njerëzit shpërngulen. Kjo nuk është vetëm në Kosovë, edhe në Zvicër shpesh herë kur një politikan don ta mbylli një spital, krejt ajo rrëfim çohet ose mos e mbyllë spitalin, sepse kur mbyllet spitali, domethënë kur nuk ka shërbime mjekësore, edhe njerëzit ikin nga event ose nga ajo rrëfim, sepse të kesh një spital afër është mirë, të kesh një spital të mirë afër është edhe më mirë. Kualiteti këtu, unë mund të flas për pjesën time, mund bjerë keqë që Kosova
si në sferën e kardiologjisë intervente, nuk është aty ku duhet të jetë, edhe e kam thënë dhe më parë, nuk është aty ndoshta ku edhe pacientët e meritonin që të jetë. Po kjo ka shumë shkaqe, sigurisht njëri shkak është pjesa e politikës, ndoshta e keq menaxhimit, ndoshta një pjesë tjetër është pjesa e varfërisë, që është një vend i varfër, e një pjesë e tretë është edhe kjo që kanë emigruar jashtëzakonisht shumë mjek, edhe që pacientët kosovarë shpeshherë shohin si mundësi kryesore për të shëruar rrugën për në Shkup ose rrugën për në Beograd. Edhe kjo mua më ka penguar, sepse unë mendoj që ky vend meriton më mirë. Shkaku që unë tani pjesërisht jam aktivizuar këtu është sepse në një anë dua të kontriboj pak edhe në sferën mjekësore këtu aty ku mundem, e në anën tjetër do kisha një mënyrë dëshirë që ndoshta shembulli im t'i përcjelli edhe kolegë të tjerë, edhe që në një mënyrë ta kthejmë këtë trendin. Do më thonë, trendi ka qenë vazhdimisht që kosovarët të largohen dhe të dalin jashta, kurse ne tani së bashku edhe me doktor tjerë, me doktor mentor, me cilën bashku me bashk, gastroenterolog, ta rikthejmë, dhe kjo është ka një farë simbolike interesante, sepse nuk kthehet një njeri i cili ka dështuar atje, po kthehet një njeri, unë në Zvicër kam arritur gjithçka që ka mund të arris, kam ambulant në time, jam pozitë shefit në një spital të madhë, unë kam gjithçka, edhe me po prapë këj vendi jo në tërhek, në tërhek edhe pjesa e ngrohtësisë të cilën ne e përjetojmë këtu me njerëzit të cilët i takojmë, në tërhek ajo që këtu ka, për shembull, për kardiologjinë intervente, ka aq shumë smundje të patrajtuar. Do më thëmë, këtu ka aq patologji që mund punosh ditë e natë e ti trajtosh ato pacientët cilët viteve të fundit nuk janë trajtuar, sepse disi nuk kanë pasur ose mundësi, ose vullnet, ose ku di unë qka që të trajtuan. Sepse edhe në Kosovë, po sidomos në Shkup, shpeshherë shifet që trajtohet ajo që është e lehtë dhe që është e levërdishme financiarisht. Nuk angazhohet dikush që një rast 3-4 orë ta punoj, që ndoshta të sfidohet edhe vetë, të ketë pak rrezikshmëri, sepse në mjekësi është e shpesh që anglisht i thonë low risk, low benefit. Më thonë, kur është rreziku një procedurë i vogël, atëherë edhe përfitimi nga një procedurë është i vogël. Kur vjen një pacient që ka pak rrezikshmëri më të lartë, me vërtet ka rrezikshmëri më të lartë, mirë po edhe përfitimi që pacienti mund ta nxjerrë nga intervenim është më i lartë se sa për shembull një intervenim shumë i thjeshtë. Kështu që janë shumë sfera ku unë dua të kyçem. Unë nuk e di si do shkoj kjo punë. Unë për momentin vërej që jam fort i kërkuar, kjo më gëzon, ndonjëherë pak edhe më rëndon, sepse unë tani bëj në mënyrë edhe punë atje edhe këtu, po të shohim si do ecin punët, edhe unë shpresoj që mund të kemi edhe bashkëpunim me kolegë të ndryshëm, edhe as pak nuk jam ai tipi i cili don ta mbaj diturinë për vete, edhe ta konservoj ato, sepse unë mendoj që një nga detyrat kryesore, unë jam edhe profesor i mjekësisë, është që një diturinë tonë që e kemi ta ndajmë me kolegë tanë më të ri, sepse kjo është natyra e jonë, ne çdo njeri nga ne ka një afat skadimi, afati skadimi dimu, inshallah është i largët, por prapë do të thonë do vi dita ku unë më nuk do merrem me këtë profesion, edhe do gjeneratet e reja ta vazhdojnë këtë mision, kështu që kështu ndoshta edhe një apel për kolegët e mi, kush do në bashkëpunim është i mirë se ardhur, bashkëpunim një mirë fillë, pa interes, pa sende, pa trika, pa sende të ndyta, ta mom i sinqertë edhe i mirë fillët. Doktor, prokurimet e bashkëpunimi, a keni pasur ndë një kërkes nga QKUK-ja për bashkëpunim? Unë më parë, do më thënë vitin 2014, 15, 16, kam ardhë disa herë në QKUK, dhe u kam ndihmuar asaj kohë për të zhvilluar atë programin e kardiologjisë intervente. Pastaj ai bashkëpunim është ndërprerë sepse ka ndryshuar edhe drejtoria. Kjo është një farë problem shumë i madh që këtu drejtorët ndryshojnë, strukturat ndryshojnë. Për mua është kjo e vështirë sepse nuk ke partner
nuk kemi edhe me cilin të flasish. Ata apelet për mua kanë qenë më shumë të formës hajde e edhe bashkëpunojmë, hajde e edhe punojmë, po koha ime është e limituar, dhe më thonë, unë jam i hapër për bashkëpunim, por për bashkëpunim konkret, dhe më thonë, me pas një program specifik, çka duam të bëjmë, çka është qëllimi, ku duam të shkojmë së bashku, ku çka mundet, çka s'mundet. Para se fillon një bashkëpunim formal, duhet një farë takimi, brainstorming, me u marrë me këtë punë, me thonë, okay, cilat janë mundësit, cilë është roli im, është roli a vi si mësues, apo vi si dikush që duhet të kryej diçka specifike, dikush që duhet t'i bëjë të dyja rolet, cilat janë mundësit, materiale, në kuptimin që cila është aparatura, cilat janë balonat, që kanë, janë disa temat ndryshme, edhe pa hyrë thellë në këtë, kjo është një proces, e pa hyrë thellë vetëm të më thuash hajde ti edhe ne bashkëpunojmë, kjo për mua nuk mjafton, edhe do më thënë, është e vërtet, ka pasur ftesa, por ftesa të kanë qenë asnjëherë konkrete, do më thënë, hajde në datën 9 shtator, në ora 12, kemi takim, do në diskutojmë për bashkëpunim. Kështu ftesa duke kërkuar. Po tani unë jam angazhuar në sektorin privat, bëj intervenimet pak më delikate që këta kolegët e mi këtu ende nuk mundet t'i bëjnë. Pse nuk mundet më i bëjnë, doktor? Çka mungon këtu? Shpeshherë mungon, ajo që mungon më shumë ti është eksperienca e një mjeku i cili i ka bërë këta intervenime më heret, edhe që ti mësoj dhe kolegët e vetë. Kjo është problemi më i madh, sepse unë për shembull në spitalin tim, kam filluar me këta intervenime më komplekse, që artere që janë të mbyllura gjatë kohë, unë kam filluar me ta procedura në vitin 2014, më të tani janë bërë 8 vjetë, edhe për shembull në spitalin tim, çdo rast kompleks, në kuptimin e artereve që janë të mbyllura shumë, ose artereve që janë tepër të komplikuara për të trajtuar, kalon në për tavolinën time. Edhe unë jam i kyçur në gjithë këta rastet, edhe për shembull para 8 viteve unë nuk kisha pasur mundësi ti ndihmoj edhe ti bëj këta intervenime, por unë i kam mësuar, edhe unë nga të tjerë kam shkuar në formim profesional në vende tjera, kam ftuar njerëz të eksperiencuar që më kanë ndihmuar në spitalin tim, i kemi mbledhur rastet. Ka qenë një proces i gjatë, e tani e kam arritur nivelin që unë jam i pamvarur, edhe jam edhe i ftuar në vende të ndryshme për të bërë procedura të tilla. Edhe besoj se ajo është që i mungon ndoshta QKU, sepse ky është një program i cili do të një perspektivë afatgjatë, prandaj është edhe keq që ndryshojnë shefa gjithë vaktin, sepse pastaj kur nuk formohet një kontinuitet që zhvillohet një program në mënyrë të mirë e të mirë fillt, që dituria njëri të mësoj dhe pastaj ta shpëndaj me të tjerët, ndoshta nuk mundet 15 persona të bëjnë intervjuin e komplikuar, po të bëjnë një ekip 2-3 vetash, të cilët e kanë mundësinë të intervenojnë, edhe t'i bëjnë këta intervenime bashkë, sepse natyrisht mund ta kuptoni që këtu disa pacientë ndoshta i kanë mundësi të trajtojnë në sistemin shëndetësor privat, po disa personave nuk i kanë mundësi. Për ata njerëz duhet edhe aty të ekzistojë një mundësi që trajtohen në sistemin publik. Por unë, siç dëgjoj, lista e pritjes për në koronagrafi thjesht është një vit këtu në Kosovë. Tani para mendoni, unë jam të fol për sende shumë të avancuara, mi po kur e keti një vit listën e pritjes për një procedurë thjesht, si do të marrë në vendin e salës për një procedurë shumë të komplikuar. Të më thonë, është problemi shumë i thellë në këtë sistem, kështu që unë prapë shpjegoj nga dëshmëninë time të ndihmoj ku mundem, jo të bëj të pamundur në atë që mundem ta ndajmë ata, kurse kjo pjesa tjetër është politika dhe roli atyre që merren me menaxhimin e shëndetësisë në këtë vend. Të flasim pak për sëmundjet e zemrës dhe për parandalimin e tyre. U mësoj se smundja kryesore e cila e rëndon këtë vend edhe e cila shkakton edhe probleme jo vetëm të natyrës shëndetësore, po mund ta merrni me mend se këtu kur për shembull një burr 50 vjeçar ka infarkt, edhe ai ndoshta ose vdes ose nuk mundet më të punojë në mënyrën si ka punuar. Këtu problem krijohet edhe problem social, sepse ajo familje mbet pa furnizuesin kryesor. Edhe kjo është diçka që duhet po ashtu edhe kolegët e mi, sidomos edhe politikantë,
ta mendojnë, sepse është me vërtet diçka që ne mund ta evitojmë. E tani si mund ta evitojmë? Besoj puna kryesore e cila duhet bëhet, të cilën edhe kjo që e vjen për fat keq nuk e bën, duhet lufta kundër duhanit. Duhani është vrasi numër 1 i shqiptarëve, sidomos edhe i këtij vendi. Unë nuk i di vende tjera në Kosovë, por Prishtinë e di fort mirë. Këtu unë e kam vështirë gjej një restoran ku unë mund të haj bukë pa më penguar timi dikujt. Ma kjo është e mund ta merrni në mend se sa njerëz janë duke psuar këtu, pacient të ri, 45-50 vjeçar, duhanxhi që kanë infarkt, që kanë artritë të mbyllura. Kjo është krete e evitueshme. Edhe këtu duhet në një mënyrë edhe qeveria të bëjë një kampanjë të ashpër kundër pirjes së duhanit në vendet publike, sepse kjo i demotivon pastaj njerëzit. Unë e mbaj mend që në spitalin ton, momentin kur u ndalua në kretë godinë në spitalit pije duhan, shumë kolegë të mi mjek, kjo ka qenë vitin 2005, po shumë kolegë të mi mjek e lanë duhanin, sepse u vinte mërzi për çdo cigaret, hecin shembull 7-8 minuta, dalin jashtë mlidhen ta regjioni i përcaktuar kur është për të pirë duhan, edhe lanë duhan. Edhe unë besoj se në luftën kundër duhanit duhet të ketë dhe masa represive. Kjo është njëra jo besoj kryesorja. Ministri i Shëndetësisë do të foli spaku 3 javë për ndalje e duhanit, edhe sepse kjo shkruton shumë probleme. Pastaj natyrisht është edhe stili i jetës. Stili i jetës në Ballkan, edhe në këta kretë vende që kanë qenë vende më pas në komuniste, është shëndruar një stil tjetës tepër pasiv, tepër palëvizshmëri, një stil jetës me poshtë me ushqimi cili nuk është i shëndetshëm. Edhe aty sigurisht duhet të bëjmë më mirë. E pastaj me atë lidhur është edhe diabeti. Do të thonë diabeti është një smundje e cila është në rritje sipër në këtë vend, edhe në gjithë vendet e Europës, sidomos në vendet e Europës lindore, e këtu duhet të angazhohemi po ashtu me stilin e jetës, me ushqimin që këta problemet menaxhohen. E pastaj vijnë natyrisht edhe faktorë tjerë të rëndësishëm, po një mesazh ndoshta për pacientët ose për pacientët potencial, më e rëndësishme është që problemi mos injorohet. Domethënë kur e vren ti që diçka nuk është në rregull, atë diçka me vërtet nuk është në rregull. Konsultohu, bisedo, spaku bën një kërkim në internet, shifë se a mund këta simptome që i ke të jenë diçka serioze, por mos e injoro, sepse ajo kur ka ardhur një herë do vi për s'dyti, për s'treti. Sot në mëngjes e pash një pacient, ai më tregoi tha po, tha kam pasur 3 herë, e kam vret simptomet e njëjta dhe pastaj më shqetësuar gjendja. Domethënë ai ka pasur ku edhe më herët, ndoshta me javë që ta që zbuloj këtë problem. Sepse një mjeksi çdo herë është më mirë të evitosh sesa të trajtosh. Sepse trajtimi shpesh herë është arnim, nuk është kjo që ne mund ta kthejmë. Kur ndodh infarkti, ka ndodhur infarkti, më thënë ajo pjesë që ka vdekur e muskut, nuk mund ta kthejmë më. Kështu që është mirë që mos i ignorojmë simptomet edhe të kërkojmë ndihmën e mjekut të cilët i besojmë. Doktor, cilat janë ato simptome? Cilat janë simptomet e një infarkti akut? Dhe si duhet veprojmë? Po, simptomi klasik është shtëngimi në gjoks. Kjo ndodh sidomos te meshkujt. Te femrat është pak më rëndë, sepse femrat shpesh herë prezentohen me simptome jo tipike. Sidomos është diçka interesante që femrat tona shqiptare, unë kam paciente shumë në Zvicër, femrat tona disi e kanë edhe vështirë të definojnë simptomet e tyre. Sepse kjo më duket sikur kurs janë marrë me trupin e tyre. Edhe kanë vështirë të abstrahojnë, mund ta kuptojnë se cili është problemi, cili mundon. Ata shpesh herë për shkakun thonë nuk jam mirë. Edhe ti do të si detektiv, pastaj ti kërkosh simptoma një nga një që ta zbulosh se pse nuk janë mirë. Derisa te meshkujt simptomat janë shumë specifike. Thotë kam shtrëngim në gjoks. Shtrëngimi në gjoks është njëra, e dyta është si paralajmërim ndonjëherë lodhja e tepërt. Kur e vren që duke ecë përpjet ose duke ngutur, lodhesh më shumë se që e lodhën ndoshta deri para pak javësh. Kjo është po ashtu një shenjë alarmante, edhe shenja e tretë e rëndësishme është problemi me frymarrjen, kur nuk mund ngjesh me frymë, edhe kur e vren që kjo vjen duke rikëcuar. Asnjë nga këta simptome nuk është specifik që thotë ti që është tamam problem zemre. Po kjo të alarmon, thotë, aha, mund të jetë
diçka rreth zemrës, edhe atëherë mund të kërkosh bisedën me për shembull me mjekun familjar. Shpesh një EKG, një test laboratorik e zgjidh problemin për infarktin akut, në fakt i cili duhet trajtuar urgjentisht. Për atë infarkt EKG-ja ende është ajo më e rëndësishme. Do të thonë edhe sot në Zvicër unë tani kur të kthehem dhe kujdestar pas dy ditëve, do të thonë ende unë vinë në spital vetëm me EKG. Do të thonë pacienti ka dhimbje në gjoks, e thirrë të paramedikës të cilë vinë të shtëpia tjeta, i bëjnë një EKG, shohin që është infarkt, ma dërgojnë atë EKG direkt në iPhone edhe unë nisim për në spital. Dhe më thënë, vetëm në bazë të EKG-s, unë shkoj në spital në ora 3-4 në mëngjesit për të trajtuar atë pacient, kështu që EKG-ja është shumë e rëndësishme, edhe më mirë të bësh një EKG tepër se një EKG më pak, kështu që për këta pacient që kanë simptome, ndoshta në një herë bësh një EKG dhe të shofish se a është diçka akute, është rruga e duhur. Dhe me sa e di unë, është shumë e rëndësishme që në orët e para, sa më parë të kontaktohet specialisti apo jo? Kur është infarkt akut, pacienti duhet të menaxhohet sa më shpejt. Do të thonë duhet t'i hapet arterie sa më shpejt. Çdo minutë është minutë e humbur, edhe pas 3 orëve është humbur veç një pjesë e muskullit, kurse pas 6 orëve shpesh herë veç ka humbur i tërë muskulli i cili është furnizuar nga ajo arterie, në rast se arteria nuk hapet vetë. Ndonjëherë ajo mbyllet dhe hapet prapë vetë, por në rast se nuk hapet, atëherë vdes muskulli i tërë. Kjo është shumë e rëndësishme që të reagohet herët. Sa që kam ndryshuar unë këtu, infarktin akut në ÇKU edhe në spitalet private e trajtojnë me shumë prioritet dhe kjo më gëzon jashtëzakonisht që ka pasur ndryshime, domethënë ka lëvizje përpara që për pjesën e infarktit besoj se furnizimi është i mirë. Mund të jetë gjithëherë më i mirë natyrisht. Problemi që ekziston është për këto raste që janë pak më kronike. Domethënë raste që janë pak më të vështira ndoshta të menaxhuara. Arteria është mbyllur ndoshta para 70 viteve, është ende mbyllur. Për këta raste, tretimi këtyre rasteve, kjo është pak ma e komplikuar, kjo është pak ma diçka që unë mund të bëjë dhe ndryshimi këtu. Kolegte mi në Kosovë nuk ka nevoj që unë të ndihmoj të trajtoj një infarkt akut. Këta e bëjnë atë punë mirë edhe shqyqyrë që e bëjnë mirë, sepse këtu ka shumë infarkte për ata shka që qitë si ka më herët. Doktor, me që profesioni juaj kërkan angazhim, sa gjeni ko për familjen në anën tjetër? Kjo është pyetje shumë me vend, është me vërtet vështirë të gjesh kohë për gjithçka, domethënë kur do të bësh karrierë, diçka duhet të sakrifikosh. Unë jam babi i dy fëmijëve. Edhe natyrisht që kam hasur një bashkëshortë e tepër të kuptueshme, e cila e ka bartur gjithë këtë proces me mua bashkë, që ajo është kujdesur për fëmijët dhe vetë ka studiuar. Kurse unë jam kujdesur për karrierën time, më shumë të edhe për këtë jam tepër falënderues. Unë kam pasur gjithë qëllimin që të bëj një karrierë edhe shpesh herë ndoshta ka pas sende të tjera të cilat unë u kam dhënë prioritet më të vogël që ndoshta kam pasur nevojë dhe karrierën kam pas prioritet nr. 1. Por tani pasi të kam arritur një karrierë shumë të suksesshme, edhe disi kam nuk kam ndonjë qëllim të madh më karrieristik, përveç se të punoj në një mënyrë të avancohem, të mësoj pak më të ri, të jem profesionin tim i suksesshëm. Unë besoj se në këtë pjesën e dytë shpresoj të jetës tim të merrem më shumë edhe në jetën private. Kështu që shpresoj që intervistën e ardhshme kur ta bëjmë, të shihni një Florin i cili është shumë i relaksuar, më i pushuar dhe që të regon se ku i ka bërë pushimet e fundit ose ku ka udhëtuar për të kënaqur. Kurse deri tani karriera ka qenë nr. 1 edhe unë kam investuar mundë gjithçka që kam pasur për të pasur një karrierë suksesshme. Dhe krejt në fund një mesazh për shikuesit e televizionit publik të Kosovës. Ju e dini sigurisht unë nuk jam kosovar, unë jam shqiptar i Maqedonisë, po cili ka fituar një lidhshmëri tepër të madhe me Kosovën e sidomos edhe me Prishtinën. Mua më pëlqen këtu jashtëzakonisht shumë. Ju keni një vend tepër të mirë, një rini e cila është
kanë një tepër edhe motivuar, edhe disi dinamike. Edhe unë besoj që të mundohemi të gjithë së bashku që këti vendi t'ja rritëfej ma të shprejës të cila e meriton. Mos keni frikë, nuk do atë finë politikë, por unë besoj se ne si kur t'a gjenim bashkëpunimin njëri me qëtit më shumë, edhe si kur më shumë t'a kërkonim atë që ka na unifikon e jo ajo që ka na përqa, ne mund t'jemi shumë të sukseshëm, sepse si që shifni në përëndim rasti më është vetëm një nga mira raste që njërëzit të sukseshëm. Do më thënë, ne mundemi të jemi të sukseshëm, ne kemi potencial. Me që jeni në pushim dhe kemi edhe angazhimet të tjera, ne s'po ju marim më shumë kohë, po ju falenderojmë shumë për kohën që ndatë për emisionin Personazh në Radio Televizion e Kosovës. Suksese! Faleminderit shumë për ftesën juve edhe po ashtu sukseshëm të gjithshme dhe shpresoj të intervistoni edhe njerëz më të sukseshëm sepse është mirë që spektatorët e televizionit të dinë për këtë njerëz. Patjetër. Faleminderit.